E ndërsa Aratisja e 7 burgosurve nga burgu i sigurisë së lartë në Drenov të Korçës, shokoi si drejtsinë shqiptare ashtu dhe opinionin publik, le të njihemi me personazhet e kësaj Aratisjeje. Admir Bahri Tafili, lindur në 1975 në Shkodër, i dënuar me burg të përjetshëm, 38 vjeçari, është emër i njohur për autoritetet dhe konsiderohet tepër i rrezikshëm. I njohur për Aratisjen e tij në 2010, pas një leje speciale nga burgu i Shënkollit, në një kohë që mbante mbi vete një dënim për vrasjen e një shefi të krimeve për t'u hakmarrë për vrasjen e të Adit. Admir Tafili u arrestua 6 muaj pas vrasjes së dy vëllezërve Pietrushi, për të cilët kur u prangos, tha se ishte vrarë për të marrë hakun e babait. Fran Palmarashi, lindur në vitin 1978 në Shkodër, u sol në Shqipëri nga autoritetet italiane në vitin 2006 dhe në vitin 2008 tentoi Aratisjen e tij të parë, duke ritentuar sërish në vitin 2010. Është dënuar me burgim të përjetshëm për masakrën e Urës Vajgurore, ku ka vrarë 4 policë, një qytetar dhe ka plagosur 2 efektiv të tjerë. Gëzim Gjergj Guri, lindur në vitin 1977, banues në Vaun e Dejes, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen në rrethana cilësuese. Ai është akuzuar bashkë me shokun e tij, Prel Vuçaj, se kanë kryer një vrasje në ambientet e burgut të Burelit, ku Guri vuante dënimin për një tjetër vepër penale. Ngjarja ka ndodhur në 20 mars të vitit 2002, ku është vrarë 37 vjeçari Feta Kaçani, i cili ishte i dënuar me 25 vjet burg për një vrasje. Në vitin 2011, Guri bashkë me Vuçaj dhe Fran Marashin tentuan arratisjen nga burgu i Fushkrujes. Gëzim Duhet Toma, lindur në vitin 1982 në Dibër, 31 vjeçari, është ndër të dënuarit e fundit për vrasje me dashe, e cila ka ndodhur këtë vit. Ai është dënuar për vrasjen e Fatos Daxhës, 25 vjeç, në krast të Martaneshit. Toma ka akuzuar fshinjin e tij, Daxha, se ishte vjedhur drutë e zjarrit që ai kishte sistemuar në oborin e pallatit. 25 vjeçari Daxha nuk e ka pranuar akuzën dhe i është lutur disa herë fshinjit që ta lindte të qetë. Megjithëse reagimi Daxhës ka qenë mjaft i butë, Toma e goditi me thik disa herë në trup atë. Reis Namik Haxhiraj, lindur në 1971, banues në Selenisë të Vlorës, 42 vjeçari rezultoni dënuar me 13 vite burg për pengmarrjen e një polici dhe plagosjen e vëllait të tij, ndërsa kohët e fundit është dënuar dhe për tentativën e vrasjes së punojësve të policisë gjatë aksionit për arrestimin e tij. Arrestimi i tij është bërë në një operacion në mars të vitit 2011. Reis Haxhiraj në bashkëpunim me dy persona të tjerë, Artur Rapaj dhe Zini Hoxha, në vitin 1998, në vendin e quajtur Izvor, të armatosur dhe të maskuar, kanë rrëmbyer inspektorin e policisë Yzeddin Gucaj, si dhe kanë plagosur vëllain e tij, Dimitër Gucaj, por nuk ka qenë as pak i thjeshtë dhe arrestimi i tij, pasi ai u është kundërpërgjigjur me armë zjarri forcave të policisë. Eduard Kujtim Lula, lindur në vitin 1982, banues në Përmet, 28 vjeçari, është dënuar me 25 vite burg për vjedhjen me pasojë vdekjen, plagosje të lehtë me dashje dhe armbajtje pa leje. Ai është arrestuar në vitin 2004 dhe është dënuar me vendim të formës së prerë në vitin 2005. Ngjarja ka ndodhur në vitin 2004, kur Lula ishte vetëm 18 vjeç. Ai së bashku me Gentian Delanin kishin planifikuar grabitjen në banesën e një të njohurit të tyre. Gentian Delani kishte në klasë djalin e dytë të familjes Kici Nikola. Në banesë, dy grabicit janë përleshur me familjen, e ndërsa Lulo ka përdorur armën. Nga shkrepjet e automatikut, Eduard Lulo vrau djalin e madh të kësaj familje, Paulin Nikolën, vetëm 21 vjeç. Artur Demir Gora, lindur në vitin 1969, banues në fshatin Pojan të Korçës, i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e një efektivi policie